Reali, vetëm barazim, ne në fakt nuk prishim që Reali jo, të mos fitonte. Jo, unë prita të spektaklin 5-3, 6-4 të këtyre ndeshjeve që ndodhen në Arabi. Si ka mundësi që së ndodhin kampionat? Ajo që thotë Dedi është e vërtet, por të them të drejtën, mënyra se si filloi ndeshja e Realit me Miranda ishte një Real i cili sigurisht duke shënuar me Diazin që në minutën e 20, duke sikur do ta zgjidhte ndeshjen dhe mendoi se të paktën mbase rezultati më i thellë nuk mendoi sepse unë them gjithmonë që shiko kur ke përballë Atletico në Madridit, nuk dua të ofendoj askënd asgjë, por mua më duket si një skuadër ku antifutbolli është i pranishëm në atë ndeshje. Këtë kam thënë pritës mërenda se pas pak ditësh luajnë me Atletikon. Këtë kam thënë, këtë kam thënë edhe them gjithmonë me fjalë që Atletico asnjëherë nuk më ka pëlqyer, më thon pavarësisht se shumë gjëra në kampionatin spanjoll i ka bërë mirë për punët e veta, por ndeshja e dieshme sigurisht që nga mënyra kur mendoj që në pjesën e dytë një gol i anulluar nga Atletico Madrid ndoshta mund të kishte çuar ndeshjen deri diku edhe një mund të kishte shkuar dhe më mirë për Realin, por mund të kishte shkuar edhe për mirë për Atletikon. Megjithatë, kur mendoj që patën minutën 93 ai gol i barazimit, ndoshta Reali Madridit nuk e ka pritur atë barazim. Mund të ndeshje paqeje. Me sa kuptova. Mund të jetë kështu, mund të jetë edhe kështu sepse duke qenë se favoritja tjetër për titull Girona barazoi me Real Sociedadin në një barazim të bardhë 0-0, mendoj se Reali Madridi në momentin që mendonte se mund ta ndeshkonte duke rritur dizavantazhin, megjithatë Reali sigurisht ai aty edhe lufta, ashtu siç është në Serie A, ashtu siç është edhe në kampionatin spanjoll, po ashtu edhe në kampionatin anglez. Këtë vit është për tu habitur, përveç kampionatit anglez, përveç kampionatit francez të futbollit ku ka krijuar një shkëputje goxhat të madhe Paris Saint-Germainin, në tre kampionate të tjera kemi rivalitet. Në katër kampionate të tjera, në katër edhe në Gjermania, po. Duke përfshirë këto, në katër kampionate të tjera ka një rivalitet që do të japë më tepër bukuri edhe më tepër shikueshmëri. Një rivalitet ku unë për shembull për herë të parë them që shiko, të tërë ata që na dëgjojnë edhe kur japin parashikime, sepse në momentin që se Ledio nuk po e thot, në momentin që Frosinone kur ishte në avantazh 2-1, i kam dërguar një mesazh i thashëri që eta sa shumë ndeshja Milan i ka për ta kthyer, sepse ky thoshte mua që shiko, nuk, jo, më fal, Enrico tha, nuk po na ndajnë rezultatet 2-2, tha, dhe gjithmonë kujtonte ato rezultatet e famshme, po i thash që shiko do ta kthej thash. Por të gjithë ata që na dëgjojnë, unë dhe kur japim parashikime, sepse në fakt ti profesionin që kemi, edhe nga moderatorët në studio na kërkohen dhe parashikime, shiri deri kësaj, ne urojmë që ato parashikime që japin, ata që na dëgjojnë mos na marrin parasysh, sepse sa të futen sepse parashikimet tona ata i përkthejnë direkt në shenja në ato skendinat. Ledion, por një lajm që dërohej që jo pak vëmendje ndje ishte arrestimi i një futbollisti Solomon, çfarë ndodhi në se ishte edhe për të qeshur Teofilus Solomon, një lojtar. Janë ca gjëra të vjetra, mos gaboj, ai ka probleme me bashortën, mos gaboj. Është ka gjë e rëndësishme, jo mënyra se si ka ndodhur është shumë interesante. Ngjarja ishte tepër e veçantë për nga mënyra se si ndodhi, ai ishte i grumbulluar nga ekipi i tij në kampionatin e futbollit të Kosovës, ndërkohë që trajneri i skuadrës, domethënë e thret të zhvishet, bëhet gati për të futur në fushën e lojës, ndërkohë në atë moment ndërhyn policia dhe i vendos pranga. Domethënë nuk kemi mësuar të shohim raste të tilla. Jo, është arrestuar dy trajnerë në Shqipëri. Po. Po jo, jo në kushtet të tilla, asnjëherë domethënë në fushën e lojës. Tani ai ishte zhveshur apo jo? Dakor. Jo, ai ishte me rrobë, po nga informacionet ai e di që nuk e di, po bashkëshortja ka thyer një masë. Bashkëshortja ka një urdhër mbrojtje, mos gaboj, për sa i përket lidhur me futbollistin dhe të vetëm gjë që non pastaj kjo që është arrestuar dhe kanë marrë atje, pastaj sigurisht është gjë. Nuk është as pak normale, Esmeralda, mbi të gjitha për një futbollist edhe mbi të gjitha për një ndeshje futbolli e cila ndiqet ka një numër relativisht i lartë sportdashës që të shohësh qoftë sulmuesin e skuadrës tënde apo kundërshtarin të prangoset në fushën e lojës. Në botën e futbollit, aq më tepër në sportin më popullor siç është futbolli, sigurisht i përbën lajme edhe normalisht. Absolutisht. Jo më larg se sot nis një ndërgjyqje që do jetë, kam përshtypjen, një ndërgjyqje më të përfolura sa i përket botës futbollit, që është ngacmimi, akuza për ngacmim seksual ndaj Daniel Alveshit. Kam përshtypjen që sot është e vërtetë kjo ashtu. Sot do jetë, sot domethënë ishin 270 gazetarë të akredituar për të marrë pjesë në seancat e tij. Është gjithë vëmendja e mediave sportive nëpër botë për të ndjekur, dhe jo vetëm sportive, për të ndjekur këtë seancë që do
do zhvillohet në Spanjë dhe kam përshtypjen që do lajm për vet peshën e futbollit do jetë në të njëjtin format si Solomon, sepse Solomon për ta bërë qartë për gjithë ata që na ndjekin ka pas një dënim nga gjykata dhe ka pas me detyrim çdo 3 muaj për të bërë një paraqitje në gjykatë, gjë që nuk e ka bërë dhe për këtë arsye është ndaluar nga policia e Kosovës. Ju falenderoj shumë që ishit me ne. Ishte falenderoj.